Других пополнення шептар, що евене мегудзимін римарин шкафтосин за цин тон пендітами не хто ку пак бет, пак каншелур. Тоши, пърти у нього мамір ме групин ектюре альпинизве, то ціль ти фальдерой пър пранимен ефтесес тон, dhe në beshante kuretarin Zotin Aleksandr Bojagjiu, për t'i njohur këta dhe me universitetin ton, dhe më pas për t'ja udhën fjallë këtyre, po e japë në fillim fjallën zëvëndës së rektores, profesoreshës Anisa Subashi, t'i njohur. Që t'ju informojmë dhe ju se çfarë ka ndodhur, në datë 25 maj të këti viti, në majën më të lartë të botës Everest, u valvit për herë të parë edhe flamuri shqiptar krahas atyre vendeve përfaqësuese të të cilëve kanë arritur të pushtojnë çatin e botës. Ekipi plot prej 6 alpinistës shqiptar të shoqatës Dajti Alpinoturistik u ngjit në orën 7 të mëngjesit me orën lokale dhe në orën 1 pas mesnatë me orën e Shqipërisë në pikën më të lartë të malit të Everestit. Në mos gabojm, po ta them saktë, është Gjomolungma. Dhe të gjithë rrozullit tokësor në 8.828 metra mbi nivelin e detit. Ngjitja u realizua me një sukses të plot dhe të rrishme dhe temperatura deri në minus 40 grad, dhe sidomos të rallimit të oksigenit për shkak të lartësisë madhe në 8.000 metra lartësi ajri në atmosferë. Përcaktimi i ekipit të shoqatës Dajti Alpinoturistik u vendos pas një kohe të gjatë stërvitore, ndërkohë që alpinistët ju nështruan testimeve dhe garave të ndryshme fizike. Ekspedita e të 6 alpinistëve shqiptar u mbështet nga sponsor të ndryshëm privat dhe institucione publike, të cilët mundësuan financiarisht realizimin e saj. Për këto unë përshëndes Mateo Begeja, Elin Rudhë, Gerti Pishtari, Fatjon Plaku, Gjergj Bojagji dhe Gjimi Begeja. Unë kam dhe ndosha t'i quaj 6 herojnë në thonjza këta individ të cilët me të vërtet pranuan ftesën të vinë, të ndajnë eksperiencen, vështërsin, pse jo dhe kënajësit që kanë hasur gjatë këti uftimi. Unë duke në emër të Universitetit Vitrina juftoj dhe ju falenderoj shumë që keni pranuar ftesën. Për t'i njohur pjesëmarrësit në universitetin tonë, Universiteti Vitrina është një universitet i ri, ne jemi 4 vjeç dhe si 4 vjeçar jemi akoma kemi filluar të ecim dhe kemi filluar vrapimin. Nuk kemi filluar akoma ngjitjen, me vështirësi po ngjisim edhe neve atë malin tonë, që është mali i akademisë. Po themi kemi 7 fakultete, unë ju apërmunda pak rrugës, kemi 7 fakultete, fakultetin duke filluar nga fakulteti ekonomik, Fakulteti Juridik, Fakultetin e Shkencave Politike, të Inxhinierisë, Fakultetin e Shkencave të Edukimit, Shkencave Politike dhe atë të Arkitekturës. Po arrim numrin 6.000 student, është një numër konsiderueshëm në tregun e arsimit privat në Shqipëri. Besoj se kemi shumë arveshje bashkëpunimi, një dy janë, po thuaj se më të rëndësishmet, është Edirneja në Turqi, është një universitet i cili me të vërtet ka 32.000 student, ku studentët tanë, Fakulteti i Shkencave Mjekësore, ka realizuar praktikën klinike, vjet dhe si vjet do të realizoj përsëri në një universitet tjetër që është në Samsun. Dhe marrëveshja e dytë, e cila është një marrëveshje me shumë interes për sa i përket anës shkencore, është me Universitetin e Zagrebit, më saktësi me Fakultetin e Edukimit, që na ka dhënë një rëndësi shumë madhe për të futur në botën perëndimore. Ti bëjmë të realizueshme dhe të jenë sa më konkrete. Ky është një përshkrim shumë i shkurtër të universitetit. Ndoshta për më gjatë ne do ulemi kur të bëjmë dhe kafe të shpjegojmë më mirë se kush janë ndoshta vështirësitë apo dhe arritjet tona këto kohë. Duke ju falendur edhe një herë, kam kënaqësinë të ndajmë vështirësitë, kënaqësitë e këtij udhëtimi me juve. Fjallën në një jep, ndoshta Zoti Gjergj Bojagjia, në qëfë se nuk punë. Faleminderit për pjesëmarrjen. Rritëm të kjo aktivitet. Grupimi jonë ka disa vite që bën ngjitje në maja të larta, si për shumë Mali Bardh në vitin 2008 në Mosgaboj, 4800 metra, apo Kilimanjaro në 2010 ishte? Që është pak më pak si 6000 metra. Dhe Elbrusi, që ka qenë verën e kaluar në korrik gusht, që është maja dhe më e lartë e kontinentit evropian,
rreth 5600 metra. Dhe gjatë këtyre ngjitjeve, ne si individ, duke bërë ngjitje, duke takuar edhe alpinistë të tjerë nga vende të ndryshme të botës, si thua, filluam të fitonim një lloj vetbesimi në lidhje me ngjitjen e majës së larta. Dhe vjet duke bërë ngjitjen në Elbrus dhe duke pasur aty dhe një alpinist i cili e kishte ngjitur Everestin nga e njëta krah në cilën e ngjitur nga faqja veriore nga ana Tibetit apo për përqasjen dhe momentin që ne vendosëm ta provonim këtë aktivitet. Pastaj përsa i takon aktivitetit, mendoj që secili nga ne mund të flasë segmente të caktuara, por duke marrë parasysh shërbimin që bën për në Elbrus, që ka filluar në pranverë të vitit 2011, praktikisht i bie që cikli përgatitor me një lloj shërbimi intensive, sigurisht me luhatje, ka qenë rreth një vit. Dhe në një ngjitje të tillë, në aspektin fizik, elementi bazë dhe kryesor ka qenë një përgatitje e sistemit kardiovaskular, që do thotë sistemi i zemrës dhe i mushkërive. Pasi në majën e Everestit ka vetëm rreth 30% të oksigjenit që ka në nivelin ku ne jemi për shembull tani këtë moment në këtë sallë. Kjo do thotë që sistemi kardiovaskular duhet të jetë në formë të shkëlqyer fizike që të arritë përballojë një mungesë të tillë oksigjeni. Unë mendoj që ta bëjmë pak kështu edhe në formë diskutimi, kështu që po e ndërpres që të vazhdoj një nga kolegët e mi flasë dhe pastaj i kalojmë topin njëri tjetrit, si thua. Ta bëjmë interaktive do të thosh. Po. Fillimisht do t'ju falenderoj për ftesën. Është kënaqësi të jem këtu. Ne ndaj në një farë mënyrë atë provojë që ne patëm andi. Pjesërisht vështirë të ndarë të gjitha. Me që Gjergje filloi përpara aktivitetit, unë po përpiqem të kap disa anë të tjera. Ky është një aktivitet i cili ka nga mbrapa ti fshihet një organizim jashtëzakonisht i madh. Desh cilën ne vetë si grupim, si shoqat jemi detyruar ta mbajmë dhe profesor Aleksandri ndoshta ka mbajtur një pjesën më të madhe të komunikimeve dhe të organizimit. Vetëm ky organizim kaq i madh mundsoi që të bëjë një aktivitet i tillë. Periudha gjatë cilës u bë kjo aktivitet, ka zë kushte dhe kalon vështirësit më të mëdhaja. Për mua personalisht, por besoj se për një pjesë të mirë të grupit, ka qenë më vështirë kjo pjesa e parë që është aklimatizimi, sesa ngjitja e majës në fund fare. Në ana fizike gjithmonë, nuk po flas teknikisht ose vështirësitë e tjera që mund të kemi hasur. Një periudhë gjatë të kohës ngjitja për të sqaruar. Përgjithsisht Everesti ngjitet nga dy krah. Njëra është ana jugore, faqja jugore e masivit, e cila është në Nepal. Ngjitja pra bëhet, itinerari është i gjithë në Nepal, kurse pjesa tjetër është në Tibet, në krainën autonome të Tibetit në Kin, dhe është ana veriore. Diferenca ndërmjet këtyre dy itinerarëve është se fizikisht ne u ngjitëm në ana veriore nga Tibeti. Diferenca ndërmjet këtyre dy itinerarëve është nëse ana e Nepalit përgjithsisht mbahet si e vështirë fizikisht, pra e mundon trupin e njeriu, ajo e Tibetit mbahet si e vështirë teknikisht, pra është realisht e rrezikshme dhe e vështirë për të realizuar. Sa një muaj gjys në ngjitjen e Everest. Në aklimatizimin që sa që kam një falë lartësie, du të zbitë përsëri poshtë të atë lartësi të këshim organizme të kryon të vetë. Kam sëmë me të falë lartësie. Kam e parë që kemi përshuar ishte kam e bazë në 5 metra, më pas të kam e indërmjetë në 5700, kam e bazë avancuar në 6400, kam e parë në 7100, kam e dy në 7900 dhe kam e tretë ku dhe pushtua majën në 8300. Pa shumë ushtimi majës mund këtë zjatur
im nisë nga ora nga të 11 të darkës dhe po të im këtyre një kampën e tret në ora 4-5 e mëzites. Më lodhët të mershme, pushuam nga të 2-3 orë në kampën e tret, për të shri duktheshen në kampën e dytë për arsye su duktheshen sa më shpejt në arsi sa më të vogël. Ushqimin se se dhe gërti ishte me tendenca dhe vëndëse po me sunim e Europian. Ushqimin me shpesh ishte gati makarona dhe pilaf si të tradita vëndëse. Ujt që të aty më të kushte vetëm ujt zerë më bëtë punë dhe të foj gati të duke në Në shpif ujtë, po duhet të konsumohen ujtë sa më shumë, gati 5-6 litra edhe më shumë në ditë. Në gjithse mund të jenë sa kripa minerale që mund të jenë pak shqie, po gjithësi nuk se në ngopte. Kënaqësi që ju kishim këtu dhe ju uroj suksese të mundeshme në misionin tuaj. Profesor, më mërë një uve t'ju jep një. Ja, për të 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 të